Roni! O, Agron. Ku je? Qysh je? Si A je mirë? A je mirë? Qysh po kalon? Ka je tu shku, shka je tu bo? Jashtë të dalë pak. Po. Ron ekstra erdha të prita qëtu për me folë me ty se kohës fundit po gjo, je ka dhënë problemet e të kishna lutë pak ma Agron, s'kom bo probleme në mo. S'ki bo po thu? Na di ma mirë, këshë, ngo. Kryesorja baba ka bo ma mirë. Ti mos u hakmerr me kërkan as ignoroj të lutna mos ba kurgjo në hapën asnjë hap nuk guxon me bo tash e tutje ti pa urdhnin tonë. Na jemi policia e Kosovës, shka të kish diçka, numrin tem e ki, unë e njoh babën tanë që 30 vjet. E di. Na jena tonë. E di. E pse po shkon mas shpinës, pse po asi, ma mos. Mos, mos e pështi më ardhë atër me të arrestu, se jetë e pru puna si soj. Agron. Unë të kom premtu, edhe s'kom bo më probleme. Tash, ju jeni shtet, unë e di atë sen.